Pas 12 vite, nisë ndërtuari ura në Prelush. Bi 150 banor serb të fshatit Prelush protestonin 100 metra në largësi nga vendi ku po nisëshin themelet e urës e cila do të lidh 12 fshatrat e Qyçavicës me magistralen e Prishtinës. Punëtorët dhe makineria kompanisë Rukole, që nga orët e hershme të mëngjesit kishin filluar me përgatitjen e trasës dhe përgjithsisht fillimit të ndërtimit të urës mbi lumin Sitnica, e cila do të lidh 15.000 banorët e 12 fshatrave të Qyçavicës përmes rrugës së këtij fshati drejt magistrales së Prishtinës. Qeveria Kosovës vitin e kaluar kishte ndarë mjetet për realizimin e këtij projekti, por që është dashur një varg bisedash e takimesh në relacionin komun fshati Prelush e Kforit për të arritur tek kjo ditë. Kostoja financiare këtij projekti sipas zyrtarëve komunal është 384.000 euro, gjërsa ura të jetë e gjatë 110 metra dhe e gjërë 7 metra. Punimet si pas inxinjerit të kompanis punë kryese, Avdi Qitaku, pritë të përvundojnë këtë vit, gjërsa asfaltimi saj në fillimin e vitit e arshëm. Gurin themeltar të urës e vuri kryetari komunës Bajram Ulaku bashkë me përfaqësuesin e fshatrave të Qyçavicës, Naser Miftarin. Ky projekt është i rëndësishëm për të gjitha komunitetet pas i lidh qytetarët, ka thënë Mulaku. Mulaku për reagimit të disa qytetarëve serb të fshatit Prelush, të cilët kanë të bëjnë me pengimin e ndërtimit të urës, theksoi. Ka disa ekstremista për tyne që reagojnë, ata frigohen që siguria tyne është cenume, po në vërtetu në mëjme garantuës bashku me policinë e Kosovës që siguria e kërkuj nuk është cenume, për kundra zë kanë me pas përfitimet gjithë. Përfaqësues i fshatrave të Qyçavicës Naser Miftari theksoi: "Për fat të mirë, ura më në fund filloi së ndërtuari. Ne banorët e kësaj ane jemi të kënaqur me angazhimet e kryetarit të komunës, qeverisë e veçanërisht komandantit të Kforit Byler", tha Miftari. Serbet për te lumit protestuan në mëngjes. Disa nga banorët e fshatit Prelush në orët e mëngjesit kishin dalur të protestonin kundër ndërtimit të urës. Sipas komandantit të stacionit të policisë në Vushtre Abdulaziz Hoxha, numri protestuesve sillej nga 100 deri në 150. Ishin protesta të qeta dhe përfunduan ashtu, tha Hoxha. Kryetari i fshatit Prelush Dejan Kostiç, i cili dhe ishte njëri ndër drejtuesit të protestës, ka thënë të mos jetë kundër ndërtimit të urës, por që populli sipas tij po kërkon garancion të fuqishëm për sigurinë e komunitetit serb në fshat. Ai për reagimet të serbëve, Karshi Generalit Byler theksoi: "Nuk mund të akuzojmë Bylerin për krejt këtë gjendje. Sot pas ditë do të kemi edhe një takim me të. Gjersa protestat të qeta do të organizojmë edhe në ditët në vazhdim", tha Kostiç. Një qytetar tjetër serb, banor i fshatit Prelush, Vidoja Vojimović, ka mendim tjetër. Ndërtimi i urës nuk paraqet asfar problemi, as rrezik për serbët e fshatit. Porosis, komunën e Vushtrës, që të vazhdojmë me realizimin e projekteve në infrastrukturë të fshatit, se ky është problemi ynë, ka thënë Vojimović. Byler viziton Prelushën e fshatrat rrëth Qyçavicës. Komandanti Kforit Erhard Byler pas ditën e sehënës ka vizituar fshatin Prelush për të shprejur një loj garancioni të siguris për banorët serb të këti fshati pas filimit të ndërtimit të ures. Byler në Prelush u takua me përfaqësuesit e kshillit të fshatit të udhequr nga Dejan Kostiç. Komandanti pas këti takimi gjithashtu është takuar me përfaqësuesit shqiptar të 5 fshatrave rrëth Qyçavicës, nga të cilat ka marrë zotimet së ndërtimi ures vetëm sa do të forcojë sigurinë në të regionin dhe hap perspektivë të zhvillimit.